أنت سبحانك إنا ظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم اغفر لنا وارحمنا يا رحيم، واغفر لنا يا غفار، واسترنا يا ستار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى سنة نبيك وحبيبك المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. تندروار وزر بسمار حمدي فايم دريمي اتاقون مدرسة الله تذو الجلال صلوات جوش برشبيرتنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم دعات غدوت طولة الله ذو الجلال كي الله تنعبا عافا محترم عبادت طول تفسلي نبوي إن شاء الله الله قبول إن شاء الله صوت جفا يوجد نبانا كد دعا كد دعا كد تجمعي كفال إن شاء الله الله برشلوبنا يتشون يا رب العالمين لاش الله تنعيات داشمين مزويد تنعيات المعبد مزويد Dhash Rabbul Aleminit që të nashtojë bereqetën edhe të familjet tona, ja Rabbul Alemin. Allahu i rujt evlatët tona, i rujt gjemët tona, i rujt vajzët tona, prej harameve, ja Rabbul Alemin. Për hirë dhe ndërë Muhammed Mustafa, sallallahu alaihi wa sallamit, zaten jemi edhe në prak të mujit të shenjit, në prak të Ramazanit, në prak të një mujit cili është mujit mëshirës. Dhe mui i Rahmetit, sa kanë kalu prej ati Ramazanit edhe delin këtë mui të Ramazanit, sa kanë kalu në të dunja? Ka gjëmat që sot nuk janë me neve. Ka gjëmat që delin ditën e Ramazanit nuk do t'jen me neve. Ndo shta mune edhe teja, apo edhe Ramazanin tjetër. Inshallah Zoti gjithë kush i cili ka kalu në të dunja, Allah u gjëndetin asetja. Inshallah Zoti gjonat ja u ka pasban afe dhe makferet jara. Inshallah Zoti nasit ja u ka ba me iman me dajti kësaj dunja. Dhe është Rabbul Alemini që neve të cilët e mërinë këtë Ramazan, Allah u të na imansoje të him me të mira. Ta jetoj me të mira dhe të dalmi faqebardi Allah të dalë. Allah nasip në i ban kitha tua të në i prandohi. Ja, në ban prej atireve të cilët fukaras jashtrin dohë. Në ban prej atireve të cilët jeni ata të cilët bojnë ibadet Allahun dhul gjelën. Muj i rahmetit, muj ibadetit që do të shtohët ibadetit. Do të shtohët rahmetin mes njerëzve. Ramazani është muj i muhabetit, muj i bereqetit. Nëse prej Ramazanit kalu, e ki Ramazan për të zemë ti edhe mu, që nuk folë me dikan, s'ki e muhabet me një vlatani, a me një kojshitani, a një me një akrabatani, a me një farefishtani, mëse prit Ramazanit me arë. Por shko është një ato? A më gjo aja e citisha ka banë, shka këtë banë e këtë banë? A ka më i madhë se hatri Allahit? Nuk ka. E hatri Allahit është që të një ashtri i dorën. E nëse ajë nuk dorë, e bajtë gjafaj. Ama Ramazani mështije dhe me i gjepë ti vlasni, ti akraba, ti farefis, ti kojshi, ti katundar, ti malali, ti qitetar që nuk folin me zveti, ose ti gjemat
që janë mirë i gjami nuk falit me zveti. Se dhët Muhammed Mustafaja, zate me dhe jemi në këtë pikë, vlazëria muslimane. Dhët Muhammed Mustafaja, sallallahu aleyhi wa sellemi, zoti doat ja u banë gjithëve kabu, gjithëve ja u pranon lutjet, gjithëve ja u pranon dëshirat, sidomos mujnë Ramazanit, vetëm një grupit nuk ja pranon, a i cili i ban normal dijet, shirkë Allah të shoq, dhe qëtëri kush ja Rasulallah, ka ban vel mushahin. A i cili nuk fol me vllavin e vetë më shumë se 3 dit. Më shumë se 3 dit a i që s'fol me vllavin e vetë, Allah u kabul nuk ja ban as namazin, as duan, as luqen, as haqin, as Ramazanin, as sadakan, as zekatin, as punët e mira, as kur qa. Pse? Par atë se Allahu Dhul Gjelal në ka qunë këtë dunja dhe një pjesë e marë të ibadetën e ritualeve bëhen mirë kolektive. Gjumaja s'falët dhe vetë, o Allah! Gjumaja s'falët dhe vetë, o gjemat! Bajrami s'falët dhe vetë, o Allah! O musliman! Gjenazja nuk falët dhe vetë! Namazi me gjemat në gjami ose dhe në shpi nuk falë dhe vetë. Haji nuk bëha dhe vetë. Ka kalabalok atje. Këtë njërë vlazërore shkon kalabaloki. Edhe për atë ka thonë Allahu dhe gjallë Muhammed Mustafas, ja Rasul Allah, kalëzoj unë me fitën. Mos të pritin Ramazanin ata të cilët sinës dalin me vlarin e vetë. Njërë njërë për ata të cilët s'kanë muhabet me vlamin e vetë. Njërë për atë musliman, njërë për atë haji, njërë për atë hoq, njërë për atë hafos, njërë për atë tri cili s'folë për tak e për shumë me vlamin e vetë. Edhe vend të bëhët e lëja, gjami. Unë e kalzohën e lëja ta, aj që ti kalzohët e lëja, ki që ti kalzohët e lëja ta, me vlamin e vetë e kam shelë, ka piqikin dhe derën, si edhe s'del, me vite në ratë. A nuk ka për me kajt për Zotina? A nuk ka për me kajtën di vlazni pini nane pini babe? Di vlazni me akrabalëk, një bat plak, dhe një nën plak e kanë si kanë di, nuk i në stalin me sveti. Ne podojmë të konsolidojmë ata safot e gjematit, ne podojmë jo akraba, gjematit me gjematit nuk gozon mos kete muhabet. E nuk bërë fjallë vlavin me vlavin. Nuk bërë fjallë te ose une me dalin mësme hije mësme dalin. Me tezën mësme aqil derën kur. Halës mësme aqil derën kur. Kushrinit mësme aqil derën kur. Akrabas mësme aqil derën kur. Edhe eventin gjami do që zotit i qene dirë të gjendetit. Asni herë jo. Ishë mësullo. Nësë s'ja qil derën akrabas në Ramazan. Më shlitë zotit e të qenë dyrt e gjennet, dhe dyrt e doaz, dyrt e luqës, dyrt e rahmetit, dyrt e mëshirës, dyrt e mereqetit, asë njëherë jo. Irhamu men fil ardi, jirhamu kom men fil sema. Më shironun me zveti ju në tokë që jeni, nëse toni që kjo më shiroj a i cili është dëshirë. Allahu të në gjelani, fatir sema dhati o lërë. A i cili nuk ka zot përveç Allahu të gjallë, a i cili në bikshirë, a i cili kontrolonë, a i cili në dorën e tina janë, tokën e qenë. Për hirë të Allahu të gjallë të bëhën, për atë kthej, mos largohemi nga tema jonë, aty ku jemi, kthej një të pika e hadisit të Muhammed Mustafa sallallahu të ala aleyhi wa sallamit. Rëgjulani të habba filla, di shorë të burra, janë dahë për Allah. Këta, kjo është pika, më e nalë, këta është pika ku do të mërinë muslimanët, janë deshë për Allah, nuk përqahën, e bota e përëndimit dhe Evropës. Ata kanë përqahë Arabët, kanë përqahë muslimanët, ja Arabët në sa shtete janë dahë.
Fitnja dhe sherri i kujt është? Sherri dhe fitnja e masonëve. Fitnja e jo muslimanëve. Vllazni lut, ni fe, ni kom, janë nda në shumë shtete. Sirian i thot, javën e kalu me përmendëm, thot unë jam i Siri, Sirian. Jordanezë dhe unë jam Jordanez, që kur ne thot, a i Maqedonije, thot unë jam i Maqedonije, Shqiptar. A i Kosovës, thot unë jam Kosovar, a i Shqipërisë, unë jam Shqiptar i Shqipërisë. E kumetën ata të qamërijës. Ata të cilët kanë qenë të orë. Ata të cilët sot do qenë musliman, mirë pa ata, ne edhe dikush ka akrabatje. Ata sot janë me kërsta, me kriqa në qarë. Kush e banë këtë përgjithësi? Që ti edhe unë e se ki e gajtë. Nëse kemi dërtë për ata, një vëlla i joti, si më të venit ditën e gjumon në gjami, nuk vend më falë, nuk e falë gjami gjumon, nuk e falë asë një varë, ta dirë se edhe te ki mu vetën ditën e kiametit, aja bajt e gajtën dhe. A u interesove kë e kilja dhe, gjalli jotë zënë më falën, aja u interesove kërë gjalli jotë në kërën e gjumaz, kërë lani jotë në kërën e gjumaz, kërë kushia jotë në kërën e gjumaz, kërë kushrini jotë, kërë të zaki jotë, kërë daja jotë, gjalli i dajes, shoku jotë kërë, nësë falën, do është a bajt dertin, kjo është vlazëria muslimane, që ka tërtë Allahu dhe të nëjë mjerë dhe neve dhe të nëjë bojnë me dhije innamel mu'minune i hua besimtare që anë lezën në zveti nuk gëzojnë ata interesin të qesin nbi dashurijës dashurin për Allah ashtë njerë nësë një manat nuk gëzojnë për atër se ka fanën Muhammad Mustafaja sallallahu ta'ala aleyhi wa sallami lën të të khullur gjennet e hëtta të minu nuk hini në gjennet deri sa nuk besoni dhe lën të minu hëtta të habbo dhe nuk besoni nuk e kini imanin e plot për deri sa nuk udonin me zveti për deri sa dashurin me zveti s'kini se kini imanin e plot nëse s'kini dashurin me zveti këshirë kush kujt me i po zullon kush kujt me i po dalavera kush kujt me ashlu ujtin, imani nuk rritë e ta njës. Imani ashtë i do, nuk besoni, se kini imani e plo, hatta të habbu. E dhe la dullukum, ala shejin idha faaltumuhu, të habbëptum filla, kalu bela, ja Rasulallah, a dhulli që të regoni sishtë o dëshuria, ka thonë Muhammed Mustafaja, ikshu selame bejnekum, jepni selam, përshëndetnu, falni, edhe që e këthen kokën a i lavjët gjëdhëna, te jepni selam. Ti sa herë falni, se kam ju zbut një ditë zemë, lavjëtan, a i që ta kam shirë ka pëgjiki, a i që ta ka lujt meqën, a i që ta ka shtu, ta ka shtin në port të qonë, strejnë të qonë, dhe po pikon të ti, jepni selam. Se një ditë edhe ati kam ju zbut zemëra, zbut një zemëra, se zoti i da ata të cilët i zbut një zemët e veta, dhe nuk i da ata të cilët i kanë zemët e egra, zemët e forta, se zemëra e but është prej alametave dhe shenjeve të imanit. A ju e rastit në luftën, një prej luftëve, sa herë kemi përmend, është ashtë rastin e përmend, dhe më lëtë plagun, të plagost randë, njani dhët një bardakuja një gjetërit a i shkon një abe një apri u shtarë me bardakin e ujt kër i aqon dhët pëj i plagos mërë me men i plagos thot qoja Allah vitem se a i manzor se unë është subhanallah kër i aqon ditit thot qoja ati tretit se a i është mëj plagos se unë i aqon tretit kër i aqon tretit bus shkrum i lot për bekën uj mëshni për gjegën për unë shatër, qoja mërë vëllat të qëtëri qaj manzor se une. Deri të i të dëvetin rri, asë njërë nuk e mërë me ti, të thonën qoja ati, nuk e lërë të pini nëndër e pini bate, gjemat janë, rini janë, rini të e cilë do të rritët me dashurinë Allahu të gjallë, të i dëvetin kërë më rrini, tha i dëvetin, o vëllat, qoja ati të pari qaj manzor se une, është pashon zotin. Pa kër ja qorë atit parit kishtë dekën, kër ja qorë atit dykët kishtë dekën, i treti kishtë dekën, te i dimëdhetit kër më rrinja dhe i diqë, tuk dimëdhetit diqën, as njani nuk piti, këjt mushnit e shkrumume për muj me pi, as njani nuk piti, me të bardakin dorë, edhe unë isha, kishëm dhe uj me pi uj, edhe unë e bardakin dorë edhe shloa në tokë, pa shosoni nuk e pi, ma, këtor diqën të dhonë qoj ati,
Që kjo është vëllazëria muslimane? Që kjo është dashmaki? Që kjo është shoqënia? Kjo është dashuria? Shoqënia për Allah? Për rizat Zotit, jo për që të shka. Se qëllët kalon. Parja kalon. Dashuria për pare, sa ka pare e do? Ose sa ka pare e do? Kur s'kam largohet? Dashuria për Allah. Këtë Allahu dhul gjelal ja ka bo me tije muslimanve, besimtarve dhe Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa sallamit. Se sahabët ishin kështo. Bilal Hadeshia kër jelë fundi me vdekë, shka ta? Shka ta? E vjatë të vetë për i rinë afër. Për mërzitën Bilal Hadeshia ta mësë mërzitën gaden elka Muhammed. Mosë mërzitni se nesër e takojnë Muhammedin. Pa të vekë Muhammed më të afaja mërë i herët. Aj, në vend se me pa të gajle si pile fëmi djetima, pile grujën dëve, pile vlaznit pa vlazni, pile akrabat pa bilarin, pa mujezime Muhammed më të afajas, aj s'pe ka gajle për gjallë, aj një gajle pa thotë. Këtë nesër ka më zapekën me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe me dashmit e mi. Me shodh që i këndesh për Allah në gjami, mesër zatekna me ata. Këto i folin, këto të mesër këmë zatekna ata. Kjo është ajo shkallë e dashurijës që neve kemi nevoj. Kanë nevoj muslimanët sotë, se në të në ardhë për lëftohë, që për në përqajnë. Në të në ardhë në kanë përqajnë, e ki kanë përqajnë ata aqetan. Arabët, muslimanët, që do të qenë trusë, njërë do të qenë një shërë. Një fejë dhe një komë, edhe një gjumë, një Kur'an, një sunnet, një mirat, një qabë, s'ka që qabë, një qabë është. Mirë për dhe tajë, mopi ke besë. Ja u kanë shni ujti, dhe janë përqabë, si kur që ne këto jemi përqabë. Njëni Kosovës, qëtëri Shqipënijës, qëtëri Pimaqevënije, qëtëri Pologët, qëtëri Kaladakë, njëni Dërven, qëtëri Karshiakë. E anako hije kjo bre. Jo, pasha Zotin jo. Ne me një punë, vesh me t'i shka dalomi. Ne dalomi vetëm i mirë dhe i keqë. Kështë të dalomi? I mirë dhe i keqë. Te allohë që të dalomi njërëzi. Musliman dhe jo, jo musliman. Ne, alhamdulillah, jemi kitë musliman. Jemi ulezën në zveti. Pse me e nënshmu njoni? Pse me nënshmu aj që s'ka mjekër, me nënshmu atë me mjekër? Pse aj që ka mjekër, me nënshmu atë që s'ka mjekër? Po ne ulezën more jemi, ej. Deri kun kështë të shkojnë, deri kun, ku do të më rrimëne? Me ilash në minecija të hujve, me virusa që dojnë të në shatrojnë, pak jemi qatrum, edhe Allah dojnë të në shatrojnë, në përqajnë, asë një herja. Pra te, Allahu dhu gjallë pra kaban. Inna me l'mu'minune i khuekvejnë ati, besimtare që në lezën në zveti. Për që Jusuf Alehi Salatu Oselam, kur është taku me babën e vetë Jusufin, ka bo dua dhe ka bo lutje, Allahumme fatir islamarati, vaj, a do zot që s'ka zot përsteje, o zot që kontrolon gjithë qa, ti o zot s'ka përveshteje, të vëfini muslimen, o alhekni bisalihin, bëndi më nasib të vdes musliman o zot, të vdes me iman, të vdes besimtar, o Allah ima, o elhekni bisalihin, dhe bën ma nasib të në takojsh me ata njës të mirë, me vlezrit e mi që i kam pasën këtë dunja, që në ka lidhë feja, në ka lidhë imani, në ka lidhë gjamia, në ka lidhë haji, në ka lidhë Ramazani, në ka lidhë zëgjati, në ka lidhë sadakaja, bën ma nasib me ata të jem në dunja, ja, për atë e pra, Muhammedi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam i ka thonë di gjenë di burra që janë desh për Allah dhe për Allah janë largu e ke desh e do mundor të afrojsh kur të shqip se a i safrohet vetëm largohet prej fejes largohet prej dimit dhe bën haram e haram e ish panalet ti i thunë mos a i s'nalet kur të shqip se s'panalet atërë do shmi thonë unë për diri që ta e kam, pi që ta e në tonë mosën uim me ti, për Allah dana me ti, për Allah për dana me ti,
inshallah, duke marrë dua që Allah të avzoj, Allah të drejtoj, Zoti prej gjitha këshive të arruj dhe të mbroj. Duke mund dua, që kja është hadisi Muhammed Musavad, me dhejt për Allah dhe me idhnu për Allah, a e bojmi ne? Rallë e bojmë, une me isfarin e bojmë rallë, rallë ne e bojmë. Për Allah me ujdhnu me dikam, me dhejt i kam për Allah, për interes pa, nëse ka interes, gjithë ditën, dhe të herën ditë ban telefon, që shia i mila ka hoqë, ose hoqë ati si kam, si marki i qefi. Kur vetisë interesi, unë nalë, më kishte humbe numri se këto mobile dhe i pijupi, e di se të hukë këtë njërë që shto. Kur s'ka interes, ato pëshinje numërët vetë më pëshinjshin, Allah, Zotë ja e pak, vetë më pëshinjë numërët. Pëshinjën edhe të njërë, kur se s'ka interes, që ajnë që ka interes gjenë në tokë gjenë. Ajnë që do për Allah, ajnë në tokë gjenë. Që do për Allah, është lidhën. Dëshuria, më abjeti është për Allah dhe aj i sjellë se beba. Allah i shala qëllë dhe në rrungë në nëmbrojnë a rrëtë rrëtë. Pra prej hakeve të vëllëzime në mëzreti është nëse e trakon me i dhonë selam me përshëndetën. Të nga thonë Muhammed disa Allah a.s. Nëse e trakon me i dhonë selam, i fshu selam e vejnë e kom. Jep një selam, përshëndet në mëzreti. Dhe që pra nëse thirë, pra banë një thirë, ndasën, do është me i shku, vetëm nëse e ka darsë në dije. A për zikëshëm, a me muzikë, a kujtune me shakë, me haram, o që për s'pëti shka me bëhë, e kur qonë s'ka s'pëti shka me bëhë, thuj nuk vëjë. Se ti e pretë, a qëtëri e pretë, qëtëri e pretë dhe dikur qëtëri mu nuk e banë ashtë. Ama ti shkon, a ga hosh për s'pëti me zbanë se vëlla e kanë. Ti me ta prish paka i vëllavi jërë, ti me një njofë bile. Ama ta kanë edhe ti pak. Vëlla, s'kam shkam i banë. Unë e di shumë mirë shak i e mi banë. Haram e është haram. Që do t'i idhënohë me atër? Ama më së idhënohë për meqë. Më së idhënohë i lipa një ditë së më ta. Këtë ditë i shalë halë i kaj. I lipa një ditë një qineros. Me një qineros me dha o gjatë. Ku ta ti shalë të erë ti kaj? Ka pasë e laj më rëbohë. Ti që do i idhënohë me atër. Në citire i përgjigjës. Nëse këshillon t'i shalë, më së idhënohë. Shemë, bo t'i e në gjami, edhe a ki hetë për para, si falë, si për shka dohëta, këra mësesh dhe një pjesë gjemati, shumë pak i hanë, pa dinje e bojnë të njëherë, mirë për to pa dinje, kur binë sesh dhe, kam t'i qojtë të mu. Edhe njëni tha pi, thom, nuk i e namaz kështo, tha mba njërë zhe këshjet e e pishtia ka me dhe ka vëzohë. A e së banë, Allah, o muslimanë. Tho i faliminerës në vlaqin kalzove, se pas në dhima. Faliminerës, Zotë i gjennet të bonë. Kështë të dhërë Muhammed Mustafa, nëse të këshillojnë, pranaj e këshillojnë, dhe nëse e shekë atim këshillojnë, dhu i valë, se nuk e marë, mi thonë e kabinije, mëse zbanë që thonë. Këtë bishë zirë dhe konë, majnë torkë majë, se për nga mirës Allah, Alehi Joseph i ka thonë, në ka bonë emër Zotë i me 7 kocinë e ramë zirë. Një kocë nëse nuk benë sejtë, namazë janë është me pipitje. Mos benë sejtë e kom të miqun të ma. Se zbanë, po kom të mbesin. Bile është mirë së nëtë, gjithët me i kvika kiblja. Jo vetëm, kësho po me i kvika kiblja, pa që shremohë ata. Ka kiblja, se i kvika kiblja ti, edhe atale të fenë. Kripë pjesë e drumit, ka kiblja. Edhe në të jatë, kur bishë, e ke parë njënin, imanet i jatë dur që qëtonë. Lësë kam një pjesë qëtonë i matur. Tho jodhla i mi, nuk kam qëtonë. Pse, ku pi qonë kishtët, kthej ka kiblja. Mos t'i gundi, se nuk banë, po kthej ka kiblja. Letë qënë kishtët ka kiblja, jo me rakëson të poshtë. Me hum të timin e kiblës. Edhe tëj që i ndonë, mos i mërë, e vojgja rezil në bërëmi. Ki dhe me ke kërbja njësë vë dimunarë. Thu ilhamdulillah qërë për në tregonë. Për në kalzonë, edhe ju dhe nere, se unës jam me lashë, o homo. Unës jam një shdip pëqirë. Nuk jam as për nga me, as me lashë, as kur gjas jam. Edhe unë i ka boj, për edhe hoqën dhe nere nëse ka bon, afrosh nga, o dhe hoqë, se di be unë i ka bim me kam atej, se di po, apo më mëson që këtë meselte. Qishar edhe e shafoqë, se edhe aj ka bon, se një rrët e laj, pranë mërë me dhe veti, nëse këshiloni, këshilot do të pranot. Nëse thot,
Nëse thot ke hadisi Muhammed sallallahu alaihi wasallam që transmetohet në Muslim, thot qiraatës, nëse ti je musliman, ne kemi me nëk shnet, ose ato qërët në tonurës dravë, shenjë. A në fejnë islamë e si është, nëse të eshë muslimoni, thotë elhamdulillah, sefe, këtë eshë atë elhamdulillah, a te që e ninë, thu, jërhamu ka Allah, Allahu të mëshiro, Zoti të rahato, Zoti me rahmet mbulo, dhe a i tona thotë, Zoti më të zotë mu e dhe ti në qamë shkipë. Kjo duaj që ka thonë katrosit Muhammed sallallahu alaihi wasallam është haki i njëri qëtëri kjo. Ama jo shnet, do të me ndrupa. Mira me ndrupe. Shnetit me ndrupe me këtë elhamdulillah. Se Allah dhe dhe ka gryu ademin se efte, kër e ka thonë shpirtin, aj se efte puna e pa që e ka bazë dhe ademin, kër i ka arë shpirti, ka teshë. Kër ka teshë ka thonë elhamdulillah, Allah i ka thonë në ati. O Adem, se fjallë e rëndë me thonë fërëndërimi të këtë Allah, Allah i ka thonë, o Adem, për që këtë satën kam kriju në tijune. Që për shamës me thonë, jashtë të qësaj fjallë. Edhe mëse për zdit, mëse ndroj me shnete, zdravje, kojtëm në shkatë, shkatë qëtër. Po me që këtë, alhamdulillah, se për që këtë kam kriju në tijune. Dhe qëtëra, nëse shmonë, me e bon zjarët smuti, është se va, me e bon zjarët smuti në shumë se va. Hak i njani qëtëri kam që. Dhe e fundit, e gjashta është nëse vdes me e përcjellë, lavitan, të borë, deri të borë, nëse vdes me e përcjellë, deri të borë. Një pjesë e përdorin, ka deka i ma, o e s'kje për kushonë, pa e ke njotë atë gjallë, po popullë atë kam pa të shumë, dosë jaran e kam pasa ma, ma s'kje për kanë, a i ka dekë, o borë, borë që kje me afalë gjenazën, borë që kje të borët me shku, por që kje me e mbulu, me e vorros, e ta ma mas. Si të dush vazhdojnë mua betin me ata, si të si dojnë ata vazhdojnë mua betin. Këte janë hakët që ka përësit Allahu dhe dhe për mes Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alihi vesellem.